Jam tu incizu me kamerë. Mjaft, mjaft tjetër. Si kamerën e nënës të fuk pjekit. Mos shaj. Mos dhe ish brellë nuk ish të fuk pjekit. Mjaft. Kje zgrada zish. Kret kjo shko në polici, ta dish. Mjaft tjetër, leni. Po këto që ndërtojnë kanë ardhur që këtu ta shpërlahen me burin tim. Ai që e ka lidh. Ka letër poshtë. Ka letër poshtë. Letër kanë poshtë. Se e kanë lidh. Se e kanë lidh në tegër. Po më ta gjetësi. Po do ta rregullojnë, normal se do ta rregullojnë. A ju e ti vizë? Po? Po? Cili është baba jo? Cili është baba ju? Po, çfarë të bëjmë me çifti komunist? Po? Cilët janë vllaznit e tij? Jam me ato të dy vllaznit. Me babën tim, me burin tim që për jam. Po çfarë kërkojnë me ato? Ai që shkërkojnë. Po ato erdhën aty, kërshnojmë se e kemi